a mundemi t'i konsumojmë ushqimet që na bien për tokë. Nuk do të besonim nëse do të thonit që pasi një ushqim ju ka rënë në tokë, apo në një sipërfaqe jo dhe aq higjienike, ju nuk keni menduar për ta marrë dhe për ta ngrënë sërish. Të gjithëve ju ka ndodhur dhe ju ndodh. Sigurisht që nuk po themi që mund ta çoni ndër mend pasi ushqimi ka rënë në mes të baltës. Por kur bëhet fjalë për një sipërfaqe të dyshim, të gjithë kemi pyetur veten. Më në fund, ja ku është përgjigja. Në vitet e fundit është shpërndar ligji pashkruar i shkencës, i njohur si rregulli i 5 sekondave. Pra, nëse diçka që po hanit ju ka rënë dhe mund ta merrnit brenda 5 sekondave, do të thotë se bakteret nuk kanë patur kohë për të infektuar ushqimin tuaj dhe ai vazhdon të jetë i mirë. Numri i baktereve që dëmtojnë atë rritet me shpejtësi pas sekondit të 4 dhe mund të rritet 10 fish brenda 30 sekondave.